Tani hodha 1 euro, vlla. Aq kisha, 1 euro. Ti më thua mua pse hodhe, po a nuk na i solle live. Fillon tjetri se e merr në dorë pastaj, mbas 12 duarsh, vetët e dore 13. Edhe del një 13 robshir, si guri 13 në bilardo, ke 12, ke edhe 13. 13 është guri më për t'i shirë motrën, ju e dini, të jëm në këtë lloj teme. Dhe del guri 13, e formulon muhabetin si do vet, se ne të tjerët jemi i rota kari, nuk dim ta formuloj muhabetin, dhe del një i 13, vlla, dhe bën muhabetin si do kari ati. Nuk jam dakord, vlla. Prandaj thash, ti dole i pari, Olsi, s'kam gjë me ty, pavarësisht se e more sigur e kisha me ty, nuk kam gjë me ty, vlla, ti më zore vetëm pyetjen e parë, si servil, mos të të vijë nato. Se ju thoni, prit një sekond se po flet Semi, po the ti ashtu zëre sikur jemi në parlament me Edi Ramën, ule çik zërin se po flet Edi, ose po flet Sali Berisha, je servil, vlla. Kurse unë nuk jam servil si ju, vlla. Për asgjë, vlla. Këtë ta kemi, ti jemi çik të kategoruar, vlla. Se unë nuk punoj te rruga dhe të bëj dhe tiktokerin, vlla. O bëj njërën, o bëj tjetrën. Edhe mund të hy të bëj çfarë ndoj kari mua në TikTok, mos ju vijë nato, vlla. Është realiteti. Më kupton, vlla, indë? Prandaj që kemi të qartë, vlla. Unë nuk të gjykoj, po mos më gjyko. Jo të më dali 20 veta në një koment jot dhe prap nuk kisha gjë me ty, vlla. Pavarësisht se motërshikat kanë bërë memen, babai Ols në Azari, ja hodhi këti, ja hodhi anti. Jo, jo, babai të ishi rom në jetë reale. E di Olsi, e di të tërë ta, vlla. Që ta bëj muhabetin korrekt, e ti jetë muhabeti korrekt, me kë jemi dhe kë ke tina mbrapa dhe kush jam, me kë jam unë, vlla. Që ta dim, e dini ju, e din, po këta nuk e din si funksionon muhabeti. Prandaj më bëni kohë tema, më. Se nuk më ruhet shumë kari të them e kisha me këtë, po e kisha me atë tjetrin. Mua thjesht me erdhi i natë që unë 1 euro kisha dhe hodha. Po ju të tjerët që idhit Luane, ose këta të tjerët që kur unë idhja lek, në ato parasoli këta idhni Luane, për qa ishte ai Luani? Apo ati nuk i thua gjë, që mos e ith Luan këtu se hodhi Luanaj. Do me thënë që po të idhte edhe babai Luan, nuk do t'i thoshte gjë njeri babai. Ja ku dini që jeni kokrat e bylshirave, që të 13, vlla. Edhe të heqë Semin, jo për ndonjë gjë se s'më ruhet shumë kari, e di Semi, e dini ju, e dim gjithë. Po se s'kish lidhje Semi, vlla. Edhe unë thash një llaf, kur ika, lash vendin. Si do që vajti puna me që ju 13 kokrat e bylshirave, ndonjë të pakënaqur, dhe ju shqetësovi i vllai, prezenca ime, se s'kish njeri të kapej me mua në prezencë dhe ju shqetësova, se ishit në paqe, i ka duke thënë një llaf. Si do që të jetë puna, sa do që odhëm ne, që nuk kemi karta, se nuk punojmë në mini market ose në bank, Semi lekë do t'i japi ati, se si ruhet shumë kari, prap jemi të Semi. Iku vllai. Qa ndodh mbrapa në live-in tim, po ka na një pithë motër, numrin tim, e kam dhënë në live me 3000 veta e keni të tërë numrin tim. Mund të marri kush t'i doj kari, vlla. Nuk më ruhet shumë kari. E ju ha përgjigje. Kam qenë në orën 8, që jam pa gjumë, vlla. Që në orën 8 të mëngjesit, që flas me nivele kaposh, edhe më thonë shiu motrat, prap nuk duhet ju shirot. Po më çani shumë kokën e karit. Se vetë keni, vetë e bët vetë ndjell. Do isheni juve njëri më gëlbazagji se tjetri, do isheni sikur keni lekët e kokës së karit tim, u bë të tërë ju, jo t'i hedhin kështu, jo t'i të tërë kush do të dali më i bukri. Ule çik zërin ti se po flet ai. Është sikur po shi pith, e të më thuash mua, ule çik karin se po shi fort gocën e atij tjetrit. Po ikos më mani kokën e karit me këto lloj muhabete kari. Do fam ti thotë ai, iko la, ndau na vllai me këto fama. Je djali i zgjuar, kapi intrigën vlla. Unë zhbllokoj kodet e të tërë hapësirave në TikTok, vlla. Nuk jam i zgjuar. Unë jam zhbllokues. Kodi, vlla. Nuk dal unë shumë herë në TikTok. Më keni parë mua shumë herë, jo. Dal kur më do kari mua, vlla. Edhe po ma bëri na njëri borxh, po dal, vlla. Po pash na një të padrejtësi, na një padrejtësi, po dal, vlla. Nuk ja kam bërë mirë as njërit as tjetrit, vlla. Nuk e kisha me njeri muhabet. E kisha në përgjegjësi. Unë nuk vete të them as abu, as baba. E di kujt i them baba unë, vlla, njëri që mund të jetë kapo dhe është me të vërtet baba që na kon neve, na mban me punë. Atij i them baba unë, vlla. Jo që më mban me lek, vlla. Se kam vetëm babain tim. Më kupton vllai tënd ku dua të dal në ça kode do të dal vllai vlla. Më kupton? Kështu funksionon. O vlla me këto do fame koke kari ka na një moderator të të më heshi këta vlla. Kush ai Nostradamus? Ishmi çik këta mua vlla. Të tërë tutti quanti bam bam ishmi çik. Të tërë ta vlla. O Price. Ishmi çik vlla. Bllokoj të tërë prap Price. Shiu motrën të tërëve. Bllok. Vlla im. Se nuk duan drejtësi këta vlla. Nuk kam bërë gabim për asgjë bë. As më ruhet kari fare në asnjë lloj gjë. Po më thoni mua ke bërë gabim, s'ke bërë gabim. Nuk kam bërë gabim me asnjërin vlla. Thash ça duhet të thoja vetë vlla. Si ndodhi situata. Po ju ke keni marrë muhabetin për tjetrin, për tjetrin, as më ruhet kari fare vlla. Të ishte për na njerin i kisha dal direkt, o syla o gjigant. I kisha dal direkt me emër, siç ju kam dal të tërëve. E kupton? As më ruhet shumë kari vlla. Po s'kisha gjë me njeri vlla. Aty lindi muhabeti. Po s'e kisha te lindja, e kisha te shumë detaja të hapura. Shiu motrën, ja këto kanë thënë kapot, të gjithë vlla. Na kanë marrë të gjithë në telefon, kam qenë në të vlla. Të më vdes si në të. Jemi shqetësuar vëllezërit. Më janë shif sharot. Me këtë trurin e... Nuk, o vlla, nuk më ka dërguar njeri live dhe nuk ja dërgoj njeriut live-in, vlla. S'më ruhet shumë kari fare, nuk dua famë unë njeri, vlla. Nuk futem unë me asnjërin në live për na njerin që të kem famë me na njerin, vlla. Nuk dua famë, kam famën time, vlla. E kam famë me të folur, vlla jot. Nuk e kam famë se jam na një i famshëm. Kam dialog, vlla jot. Më kupton, edhe kur jam i pirë kam dialogët e mia, di unë ku qëlloj. E di vllai situatën, ama unë nuk dal, shkoj një sekund, të dalësh ditë për ditë, të mbash një temë, kur je me 3.000 veta, me 5.000 veta, me 10.000 veta, si del babai, kë po shante, thot ai, nuk po shaj njeri, po gjë këtu. Të dal vlla për të bërë propagandë, e mbaj propagandën 20 ditë dhe krijohet fama e përditshme në propagandë. Unë dal një herë vlla, nuk bëj propagandë. Më kupton ai në s'dal unë në propagandë. Të bëj propaganda me njeri. Fare. O Oslo, o gjigant, o vëllezërit e mi. Çunat e Oslos, baba. I kena lejë të tërë. Jo, llafa. Nuk jam zë me njeri se më, më, më stresuat me këto muhabete. Të fala paç, vlla. Nuk jam zë me njeri, o babi. Lëre ça bëjnë meme këta me memet e këtyre se ta hanë kokën e karit me meme. Duan, duan qarkullim meme është ta vlla, nuk din si t'i bëjnë, ka nevojë që më kupton vllain tënd. Do dalësh do thuash një llaf. Nuk është se na ruhet kari të themi një llaf o zemra. Të më vdesin të. Nuk ka lidhje muhabeti im, muhabeti im që bëj unë vlla është muhabet i drejtë, ju e dini si bën vllai muhabete. Më kupton vllai? S'bëj unë muhabete kot vlla, kur hap tema. Se nuk rri me njerëz vlla gjatë ditës që janë temaxhinj vlla. Rri me njerëz që kanë hallet e tyre, kupton vllai? Ju doni njerëz në live. Nuk kam njeri në live vlla. Ja më del Enea. Më del Endri. Nuk kam njerëz në live që thonë jo, se po bëj një bar. Apo do thua se vlla, i bëj nderin atij që më hodhi 200 euro, po kish 1 milion euro. Jo, re, unë e vlerësoj dhe atë me 1 euro, vlla. Je dakord me mua? Shko çik vllai. Vetëm mos qesh. Shumë këlbazaxhinj, shumë këlbazaxhinj. Nuk e din çka ka qenë skeda, karta. I ka ngel te karta telefonike, tremujorësha. Do më, do më tregoj mua gëlbazaxhinj kartën, këta lloj qerra, këta qerrishte do më tregoj mua kartën. Pse nuk e vlerëson ti? Që hodha një lule o. Apo vlerësoni se ishte i bërë babai. Isha i bërë unë. Po se ju nuk jeni të bërë. Apo është problemi babai, ë? 1 euro. Nuk dua unë të më thuash babai, 1 euro, 1 euro. Po e hodha 1 euro. A ish kisha, 1 euro. Po ju motër qira, ku keni pas na njerë ju shqipsha motrat, para TikTokut, të dalim në epokën e gurit, ku shiheshit në byth, para TikTokut. Me që ne nuk fitojmë nga TikToku, fitoni ju dhe dini dhe kartat. Ku ishit në atë periudhë ju? Pidhropsha. Apo aty nuk vete mirë? Aty jo. Aty nuk funksionon. Ah. Iko la, me këta. Iko jeni të tërë të shitur. O Klevis nuk kam gjë me ty s'dhë më vllai për shpirt të plakës. Po jo, s'ka në gjë, po Je le vllai të im, për e shqip, diti. po kërim radhë. O vllai, je vllai im, e di. Qa, nuk jam unë fare në kundër, nuk jam unë kundër sistemit. Bile unë ju shi motrat, e di sa edhe në këtë rast, edhe, edhe ti shkaku në këtë rast, o budalla. Bolo bërën këta si fenomena, e gdhëndin e muhabetin si ju do kari, se ju shiva motrat të tërve. Ku kush është në ata që vina njëri hap live në Vlorë? Kush në ata të TikTokut? Ka ardha njëri ka hap live në Vlorë. Jam në Vlorë. Kush? o? Kush? o? Kush në ata? Gangsterat. Kush? Nëna se bol bërë, jo të qifsha, rob të që sha, mo të shiri i vogël. 600 veta, normale do vish do sheshti, je pidhropsh. Shko hape ti në Shkodër, e ore njëjti muhabet o zëmra. Edhe unë në Shkodër, nuk do vetë të hap live-in, të bëj jam si karder në Shkodër, të thuash realitetin, po nuk e di si e the ti vlla. E kupton vllajin tënd. Super isha. E ore Gresa erdhi hapi, po Gresa kisha asmëri me mafia, nuk është se kisha asmëri me na njerin. Edhe bëri na një gjë kush e di se qa bëri. Tërbo dhe taj na angësh kokën e kari. E kupton, se nuk ja ishi maku në Gresës. Halal Gresa që erdhi në Vlorë. Hape ti në Shkodër o vlla. E ore, e njëjta ai që po të them o. Se na stresove o eja. Po të them të njëjtën gjë. Në atë kuptim, bravo. Fiks. Po ti pse kruan kokën këte jo? Apo ti arrit flokët nga mbrapa? Ja arritur tulla. Po nuk e di këta që është bërë filmi, në vlla. Po, e kam aty, e kam me me e kam thënë, po nata. Po dje, ishim në live bashkë, Qa bëre apo na jo? një gjithë jo, papi, na një gjithë po. Ishim që dje në live ne, ishe që në live dje me mua ti. E, sa ke qesh me bajo Ore të kam dhe se isha i pirë, o për shpirt të Ore mos qesh, o vlla. Isha i pirë të më vdes si ndër, ore kemi qenë, ishim dje live bashkë, apo jo? Ore seriozisht, Jo, nuk unë po isha te, kallem, te unë isha te vllai i mafjes 2 minuta. Ishte mëngjes vlla. E u stakove ti me bajon, po qesh e keq vlla. Me bajon, Bajo, Bajo podcasti. Po mirë ose këto Sa shaka thoshte ti ti bëjmë. Bajo, Jo vllai tu. Po miro shaka, e kupton dhe ai vetë. Shaka ti bëjmë, Bajo tani mund të na dali edhe ti ke ngelur shefi, e kupton vllai tu, tani Po çfarë jo ti si themi? ngele çepi shaka, ai e kupton. Shaka o zëmra tani, kish dal te podcasti, ato janë live-et, duke i qeshur se s'do dalin të qajnë në live. o. E kupton? Më mirë duke qeshur vlla dhe duke bërë humor gallat, po. Ore ju që po bëni komente, jo shave atë, jo shave këtu, një shi rob më të bukrit o la, nuk sha njeri vllai. Unë dal dhe hyra dhe me percentual dje, ju shpjegova 99%-shin edhe 1%-shin vlla. Varet ku i hyn këta, ku e ndjej. Nuk shaj njeriun. Lindi muhabeti na Olsi. Si lindi muhabeti e bëri pyetjen Olsi, ishte i dyti, ishte dhe i treti. Te i treti e kisha muhabetin unë baba. Olsi e hapi muhabetin. Ngeci kot Olsi me mua. Nuk kisha gjë me Olsin, jo se më rruhet shumë kari. Po s'kisha gjë me Olsin vlla, Olsin e kam respektuar, e kam takuar, po as më rruhet kari fare, jo për Olsin, po më për më të bukurin në TikTok vlla. Për shpirt të plakës, ta them seriozisht. Tani unë hy, eth sa kam mundësi vlla, aq mundësi kam vlla. Po doni vlerësojeni, po nuk doni mos e vlerësoni, as më rruhet kari vlla. Për asnjërin. E kupton? Kaq o vlla. Jo e ke me Olsin, jo kanë bërë me me këta motërshira, ja hodhi baba i Olsit, ja hodhi baba i atij, o jackpot, o gjigant, ja hodhi baba i ti, nuk ja kam hedh Olsit unë ola, se ti për t'ja hedh Olsit, vetë e takoj Olsin, ja hedh live, nuk më ruhet shumë kari, po nuk jam tip kështu vlla jot. Unë tani kur futem live, ju e, kolegu, e, e lidhët muhabetin si robshira memesh, Nga që Olsi foli i pari dhe u acarova në fillim me Olsin, se ishte edhe Klevisi në live, e ka dëgjuar gjithë live-in, se unë live-in e di vlla, e kam në mendje. Ku mu acarua mua truri. Mua mu acarua truri vlla, jo me Olsin. Olsi hapi muhabetin, pa të keqe. Po tani jo të më bërë mua njerëzit kompetenta të kokës së karit e të më dalin 12 veta kundër se unë tani nuk kam një kartë për të tërhequr në bankë. Nuk merrem me karta unë vëlla. Nuk punoj në bankë, nuk kam kartë, nuk kam as shok që kanë karta. Me që na dolën këta inteligjentët që nuk e ti një shok që, që ka karta. E hapët vetë temën ju vëlla. Hapët temën, më çuat në tema X e ju shiva rob të tërve tutti quanti. As më ruhet kari fare vëlla. Hapuro. Qa? Qa më bëni kot mu? Jo shave atë, jo shave këtë, nuk shava asnjërin unë. Shava kush kish tendencën me mua, vlla. Që nuk vlerësoj sa kisha unë mundësi t'i hidhja. U hyrëm aty brenda, për qa hyrëm e? A hyrëm për të bërë bamirësi? Apo lexoheshin emra dhe me 2 euro? Kush kish hedh 2 euro, i lexonin komentin. Ka hedhur filani 2 euro, ai sa ke mundësi, o, vlla. As plastikari fare mua. E kupton? Nuk vi unë t'ju lëpi karin jo abu, jo babu, jo tabu, jo iksi. Nuk vi vllai në këto gjëra, vlla. As më ruhet kari fare në këto gjëra. E kupton? Kështu funksionon me mua, vlla. Edhe duhet të dish si të sillesh me mua. Më kupton? Nuk nuk merrem unë me nivele juaj jo. Merrem me nivel kapo vlla jo, të flas vetëm me kapo na mëngjesi në darkë, babi. Nuk merrem me nivele kari vlla jo. Edhe i respektoj të tërë. Sa herë kemi hyrë o Klevis dhe kemi qenë në live duke i qeshur të tërë. Qa do me thënë që jam, O jam, çuna, o ke be bëma a po Allah, më se isha kërkoshit vetëm të apo bëja. po rreshin? A po më kërkoshit apo ja? Jo re, hajde, në shtëpinë tënde jeti. Mirë se më kërkojnë që të bë. Shkoj Bëma rrugën. Allah, Babi, le ta ndryshojmë këtë temë vlla, të rrim çik për qejf, atë kam vlla. Pse çka, çka, jo më çka, çka. Asgjë s'ka, asgjë. Po mirë. O ke be ti e di që vlla jot jemi futur që para 4 vjetëve, shko vllai tënd. Unë kujtoj gjithmonë tre emra. Diamanti, Klevisi dhe Kebja. Më kanë futur të parët në live vlla, ku unë nuk njihsha asnjëri. Këta mund të ishin me 3000 veta me 4, ishin në punën e tyre vlla. Kanë qenë vetëm Po, këta kështu. tre emra, asnjë tjetër vlla. I ka live i këto gjona zemra në qarë Jo, Priti o ta Kebe, bëj doja pjellë, të fal thoshja, pak, fal pak. Gjo vllai. Fal pak zemra. O vlla, njihemi që këtu e 4 vjet para. Mua tipin juve ma dini, ky ma di tipin mua. Ti jem unë tani në live në tavolinë me Klevisin, Klevisi mua di si të më qetësoj vlla. Di qa muhabeti të bëj ai me mua. Po jo këta. o. Jo këta, këta bëj muhabet leku atë. Po pse o kush është lekist nga këta? Që ta di mo. Këta O zemra, lekista. lere ndryshohet tema tani, o të kam vlla, se është turp. Le. Dalo, se Le të të rim. levis. Na që do të bëjmë djali i mirë, do t'ju dal me kullaro lojsha në byth. Sot do të me kullaro, vlla. Sot do jem djali i mirë, jam me kullaro. E kupton, sot jam me kullaro, vlla. Mos të shaj, mos të bëj njeri, ja. Edhe do ri kështu. Ja. Çkon ka zemra, çkon ka. A e gëzuar për të mirën gëzime. 4, 5, Qa do bëj vlla, po pim kafe. O, o Klevis, të të them një intrig, se është futur Kozak Gëlbazaxhiu edhe po bën një intrig me ty, ta them të intrig me kullar o Kozak, je kokë dhe intrigantit, po do ta bëj, do të bëj spiunin, do bëjmë bushetat e Klevisi, tani kokë dhe intrigantit. Po shkruajnë këtu 5-7 Kozak intriga, se kam vesh dhe kravatën, jam vënë me kullero, jam bërë djali i mirë të kam vlla. Po le të komentoj çfarë duhet. Kozak, mos i bëj to intriga, do të pres veshët, të më vdes si ndër. Se të ka rënë dhe fama. E dini, e dini pse Kozaku e ka hapur profilin e ri? Juve që jeni në TikTok, jeni kapo TikToku, sepse te profili vjetër na reporte na gjëra nuk ikën më live, i ri 500 veta. Po të hapësh profil të ri, nuk e di njeri që je Kozak Gëlbaza. Edhe në atë moment nuk e reporte, të vete live i 3000, 4000. Është super kodis Kozaku, po nuk e kuptojnë ta. Të më vdes si ndë. Kozak intriga. Që s'gacmo na njëri na juaj, vlla, po gacmo vetëm mua. Kot, për mua bet. Dani, o Klevis, duhet edhe të shkosh në kopje, vlla. Edhe kopje çuna. komike. O çuna gjoni pak, e, është njoni që më ka, më ka, më ka thonë se nga që ka pa live-et me dënime me gjona, Klevisja ka fut mikrofin i pari të gjithëve, me rëmë Të gjithë me dënime, por zotin po. Por zotë, se gjithë ma përmenin edhe Klevisin kështu. Po, tani kanë vazhdu të, unë jam si me thonë si skuadra Ajaxit, zemër, unë qes vetë talenta. Pastaj i blen Reali, Ja, Barcelona. kështu ka lezet me të qeshur. Kështu ka lezet me të qeshur. E, po më ka nxjerr na vetja, o Klevis, më ka E, nxjerr na po vetja qerro po të karen, Ka, vlla, zemër, më mirë tani që ka qeshim kështu, ka, vlla, diskutime da, midis shoqënisë tjetrit. Po si nuk u vra njëri në Tjetër. TikTok, e po unë ju a kam thënë, nuk ka nuk, nuk ka vrasje në TikTok. E. Nuk më prestoni. Edhe më ka shkruajt, po ajo është shumë çun i mirë, o burr, ajo është shumë çun i mirë edhe ka ka opinion familjar në TikTok. Po nga që ka pa live-et me Keli, me Po, Gjon, baju, ti thashë Allah, ka po më për fal një javë sekondë, 1000 tjetër. euro. O vlla, i Po. bëjmë halal, bëj thirrje Bajos, se dje kam folur për Bajon, kemi qeshur, ja kanë qeshur të të tër, të tër ta intrigantët. O Bajo, bëmë halal, o të kam vlla se dola në ai një tem, edhe hyrëm te tema Bajo se ke dalë në podcast. E kupton vllajtën, prandaj ju futa që po bëja, po Bajo me dy veta në live, e kupton vllajtën, edhe jep dhe këshilla në podcast. Ishte një bat, E, si si thonë ju fshi. çun?